ndodh. Edhe ky është një problem me cilin ballafaqohet prokuroria tash e disa vite. Do të thotë njëra prej akuzave që e kemi evidentuar në raport është të ngritur ndaj një personi i cili ka ndruar jetë në vitin 1992. Për çka bëhet fjalë nga tres emrash? Këto raste kanë të bëjnë me rastet kur akuzat ngritën pa hetime, akt akuzat të drejtë për drejta që quhen. Akt akuzat të drejtë për drejta janë në rastet kur prokurorët quhen se ka bazë të mjaftueshme dhe nuk shohin nevojë për me fillu hetime, është për vepra penale deri në 3 vite dhe mund të ngrisin akt akuzat të drejtë për drejta. Mirë po, kjo nuk është një parim që duhet ta ndjekin prokurorët e shtetit. Prokurorët e shtetit do të thotë duhet të shkojnë në bazë vetëm në raste përjashtuese mund të aplikojnë akt akuzat të drejtë për drejta dhe jo me një faforme shablon për të gjitha rastet. Ndërsa, në rastin e këtij raporti për periudhën kohore që flet ky raport, problematike është se tani më prokurorët kanë edhe mundësi praktike që ta verifikojnë statusin jetësor të një personi të caktuar, për shkak se sistemi për menaxhimin informativ të lëndëve është i lidhur me databazën e Agjencisë për Regjistrimin Civil dhe lehtësisht është aty mund ta verifikojnë nëse një person. Pra, edhe në këtë rast si konstatoni se më shumë është humbur kohë, janë humbur.